ne do të lidhemi tani. Me sa duket ka një tjetër deklarat, në fakt, më pas lidhemi me Osman Safën. Palët e përfaqësuara në gjykat ishin të gjithë, pavarësisht se niveli i përfaqësimit i Këshillit Ministrave apo i Fondacionit nuk ishte në nivelin që unë prisja, dhe ishte vetë ministra me qënëse e kam brojtur vetë, apo vetë CEO dhe ADF-s me qënëse janë pjesë e bordë. Me gjitha të këshin sjellë përfaqësues, ajo që çmoi gjykata është unë, si deputete përfaqësuese bashkë me avokatin, nuk ishim të legjitimuar për të përfaqësuar 36 deputetët firmëtar. Në fakt, këtu kishte edhe një pavërtet, për faktin sepse unë jam drejtuar gjykatës kushtetuese me emrin tim personal në 7 kërkesa tjera, ku është mbledhur trupa gjyqësore dhe ku i ka pranuar ose i ka refuzuar sipas rastit. Pra kam kërkuar për shembull shtimin e presidentit të Republikës, është pranuar si kërkesë. Kam kërkuar që të marr informacion nga Ministria e Kulturës, është pranuar dhe është kërkuar që zbatohet statusi deputetit. Pra më kishin njohur si subjekt të legjitimuar për të përfaqësuar deputetët. Por nisur nga fakti që para pak muajsh në prill në një vendim për ndërtimet pa leje, ata kanë vendosur që nga i moment e tutje do të vendosin një praktik të re ku gjithmonë nuk mund të përfaqësohesh me një autorizim nga kryetari grupit apo nga nënkryetari grupit, por duhet merje edhe një herë firmat e të gjithë deputetëve. Atëherë nisur nga ky vendim kërkuan që po ashtu mund të paraqisja një autorizim të rifirmosur nga të gjithë deputetët firmëtar të kësaj padije. Unë i shtrova gjykatës kushtetuese dhe pyetjen që çfarë bëhet sepse 36 deputet kanë firmosur dhe 5 kanë lënë mandatet, por duke qenë se unë isha brenda quorumit dhe rregullit për 31 deputet që sot janë në funksionet e deputetëve dhe që janë firmëtar të padisë, gjykata kushtetuese e çmoi që nuk ka nevojë për të shtuar firmat e atyre që zëvendësojnë deputetët në mandate, por mjaftojnë 31 deputetët që janë firmëtar të herës parë. Seanca e radhës u la me datë 11 korrik në orën 10, ku besoj nuk do të kemi më probleme të tilla, por do të vazhdojmë në thelbin e çështjes, në kërkesat tona. Ne ishim përgatitur për sot, kishim kërkesa për gjykatën, të cilat do t'i parashtrojmë me datë 11 korrik në seancën e radhës. Shumë faleminderit dhe juve për ndjekjen. Faleminderit.